gazuar, piesa tjetër është ok, pjesa tjetër që ka shqetësime, se për ato që janë top edhe që mund të hanë të pinë çfarë të duan, si ja kemi hallin, kemi hallin e këtyre që kanë probleme. Qeshin zonjat. Personat që duan të pinë rakin, për shembull, edhe verën, unë do t'ju këshilloja kështu. Gjatë pijes do të ishte shumë mirë që të përdorin 3-4 deri në 5 thelpin hudra, të marrin nga pak qep, po hudra është ajo më e mira. Pasi kjo ndikon direkt tek ai alkooli dhe e neutralizon atë. Pra, hudhra dhe qep gjatë le të përdoren në mënyrë të vazhdueshme, okay. Plus edhe kjo uthulla e mollës, dhe ne do të kemi vërtet një konsumim të alkoolit, por nuk na ndikon aq shumë në sistemin nervor. Çka ke, s'ke dakord? Pse po reagoni? Po, merreni mikrofonin. A jeni dakord që edhe të pim nga një çik verë apo raki, por edhe të mos kemi probleme me shëndetin? Po, patjetër. Nëse un tensioni nuk më duron hudhrën, por ama më lakmon të provoj këto tritola që janë aty në tavolinë. Është shumë e ngarkuar. Pra, nëse ka njerëz që han hudhrën dhe ulet më një herë tensioni, atëherë zgjidhja është përsëri. Pak krip pluhrosim ndonjë meze, ndonjë çik mish kështu, me pak krip më tepër, dhe kripa me njëherë elektrolitet që ndodhe aty, natriumi dhe klori, përshpejtojnë qarkullimin e gjakut. Pra e të shojnë tensionin aq sa e dëshironi juve. Aq sa është normë. Vuar nga ndonjë problem nga këto që thamë, jemi në rregull, do ta pim gotën e verës dhe do të pini. Mbarësi, tjetër pyetje për këto konsumimet ose çfarë duhet në tryez? Juzoj? Po. Mikrofonin. Gëzuar dhe festat. Gëzuar dhe juve. Buri im që është me diabet, ai pi dy gota raki dhe pasaj pi një shishe birë. Përzierja, pra, e ke fjallën të këtë përzierja. Do me thënë, a duhet ta pi dhe rakin dhe birën? Ja do mi ideja. Kuptojmë. Për shembull, çfarë mund të bëjmë në këtë rast? Mendojnë njerëzit sikur birra do shplaj rakin. Por neve po të lexojmë tek etiketa, atje ajo përmban 5% alkool për shembull.